Përshëndetje, mirë mëngjes, miqtë të Oversport dhe platformës Tibo. Përshëndetje nga liçeni i Farkës, përshëndetje nga Tirana Triathlon. Tre kategori të ndryshme, tre disiplina të ndryshme në një sport që quhet triathlon. Është një sport ku gëshetohen të tre këto disiplina dhe në të treja këto disiplina ti duhet të shkëlqesh, pra duhet të bësh notin, të kursesh energji, të vazhdosh pas e më pas me bicikletën dhe pasaj të vazhdosh dhe me vrapin. Çfarë kënaqësie, ja kë kemi këtu. Përshëndetje, mirëmëngjes. Debora Keçi për nuk ka askënd që merret me sport, nuk ka askënd që ndjek sport që nuk njeh, por gjithsesi prezantohemi, është drejtoresha e shumë klubit shumë sportesh të Tiranës dhe organizatorja e kësaj gare. E parë në fakt që Tirana Triathlon transmetohet 100% live, kështu që faleminderit skuadrës fantastike të Oversport që jo vetëm Tirana Triathlon, po jeni munduar që t'impuloni të gjithë aktivitetet sportive që ndodhin në Tiranë. Ky është qëllimi kryesor, që njerëzit të bëjnë sport jo vetëm një ditë të vitit, por gjatë gjithë vitit. E parë në fakt që Tirana Triathlon transmetohet 100% live, kështu që faleminderit skuadrës fantastike të Oversport që jo vetëm Tirana Triathlon, po jeni munduar që t'impuloni të gjithë aktivitetet sportive që ndodhin në Tiranë. Atë të them që sportes janë? Po. Futbol, basketbol, mundje, atletik, gjimnastik, not, kaq. Unë quhem Lionel Messi dhe jam futbolist me ekipin e Partizanit U15. Rej Azizaj, në mos gaboj, i pari në not, përgëzime. Faleminderit. Si u ndjeve për... Ishte një eksperiencë shumë e veçantë. Më pëlqeu shumë dhe pjesëmarrja e personave të tjerë, kishte konkurrencë. 5 kilometra vrap për strainjen është, mendoj që është kështu, ne themi kështu buk me djath. Ndërkohë këtu kemi edhe Enkelida Tupën, e cila ka bërë notin apo jo? Po, u ndjeva shumë mirë, faktikisht e bëra vetëm notin. Kështu që kur bë vetëm një ndihesh akoma më mirë se kur i bë të treja. Ne stërvitemi çdo ditë, madje edhe javët e pushimit i kemi pushim aktiv i quajmë ne, domethënë i kemi në lëvizje. Orët javore variojnë nga 25 deri 27 orë, 27 orë java. Shikueshmëri ka ishtë madhe që e ndjek dhe televizori edhe pjesa juaj që bëni komentet, është diçka me të vërtet shumë e bukur. Shohim që na ka ardhur edhe Bledar Mesi, pra fituesi i stafetës, kam përshtypjen. Po, është ekipi im, do më thonë, ekipi im po triumfon. U ndjeva shumë mirë, më dha kuraj në momentin që Hera mbaroi notin, edhe mbarojmë rezultat shkëlqyer, sepse ajo bën stërvitje, por nuk është se... Afro. Bën stërvitje për këtë lloj gare, por herët e tjera ajo e ka bërë 21 minuta, sot bëri po thuj se rekord për atë 16 minuta, duke lanë edhe shumë të rritur mbrapa. It seems like a very long time ago when I first came here. Vitën më parë ndjeja mora një email dhe më njoftuan që organizoje një triathlon këtu në Shqipëri, por e kam pasur shumë të vështirë dhe erdha për herë të parë. Kam pasur shumë të vështirë për situatën politike që thot, por sot pas 5 vitesh që vi rregullisht në Shqipëri dhe marr pjesë rregullisht në Shqipëri, e ndjej Shqipërinë si shtëpinë time të dytë. I find here people very friendly and I will encourage everyone to come here and visit Albania. Because I feel like a second home here for me right now. Thank you so much. It was really hard. It's a tough course. Ishte një gare vështirë, sidomos edhe në pjesën e vrapimit apo në pjesën e biçikletës, sepse kishte shumë ngjitje dhe zbritje, çka e bën edhe më të vështirë. Atëherë unë është era e tretë që marr pjesë në triathlon. Në dy vite, do të them, te i pari dhe tek i treti kam bërë të gjithë ciklin e triathlonit. Kurse sot isha vetëm për not, sepse jam në ekip. Sot kam dhe vajzën, dhe është hera parë që jemi të dyja rivale në konkurim në ekipet të ndryshme. Në të Arla është në ekip tjetër, unë jam në ekip tjetër. Ishte pak më ndryshë, jo nga ujë, po më shumë nga pjesa orientimit, sepse dhe litari lëvizi pak edhe më bëri pak vështirësi, po prapë ishte shumë në rregull. E sa ta dole? Nga goca dole e treta. Okej. Okay. Para mamit, besë. Po, sigurisht. Pra për një sportist profesionist është absolutisht shumë e përballueshme. Po, e përballueshme, edhe për besoj edhe për një sportist që vrapon gjithkohën, edhe është rekreacion, është tereni i përballueshëm. Diku te 10-a, nuk e di fiks, po. Pra në top 10-a. Po, besoj ishte gare fort këtë radhë. I pas tërvit, po ku dëgjon, është ai eksplozion i momentit që tjep. Pa aktivitet nuk ka jetë, edhe kjo është këto tre disiplina janë për mua janë tre disiplinat më jetësore, në jetën e përditshme. Ndaç noti, ndaç vrapi, ndaç biçikleta, të treja janë shumë
me duart rokitje, një kënaqësi dhe një nderi veçantë. Tirana 2 që shpetën, dhe në par. Ernel Bozgo, Osian Velia dhe Bledar Messi. Kjo është skuadra fituese e... Ka 400 euro dhe do t'i jepet nga Alban Gjihani, drejtori Over Sport, mundësuar nga Champions Sport Bar. 400 euro for you, my friend. Gjihani. 400 euro, yeah, yeah. Si të duket gara Gjihani, edhe faleminderit që e transmituat live. Faleminderit juve të gjithve. Doja t'i thoja Raxhit që është njësh për moderim, edhe pse... Jam në më dy që është më mirë për motora, po për UFC. Falenderit edhe Deboros, sepse ke një event vërtet jashtëzakonshëm dhe shumë të veçantë. Zonja dhe zotrinj, tre më të mirët nga kategoria meshkujve. Enjoy your win, you deserve it. Strajnia bën gara për të kualifikuar, bën gara për të arritur rezultate, jo thjesht për të mbaruar garën. Fitaj Bashkisë Tiranës, i cili do t'jave dhe çmimin për fituesen. Shumë faleminderit vullnetarëve, faleminderit Deborah që ka organizuar një super skuadër. Sporti shijohet jo vetëm nga ata që marrin pjesë, po dhe nga tjerët që e dëgjojnë dhe dëgjojnë nga artikulimi, edhe eleganca dhe elokuenca atyre që na interpretojnë atë që po ndodh, edhe me shpresë çdo herë që Raxhi apo Oversporti apo të gjithë tjerët që bashkëpunojnë me ne, teksa janë zëdhënës të garës, janë dhe zëdhënës të një kulture sportive. Dhe fitusja është Iva Pavlovic nga Serbia. Së bashku me Orestin dhe Ervin Bogdanin, Ironmanin ton, kemi transmituar mesazhet më të rëndësishme që mund t'i japim nga një garë sportive.